Po mënyra se si, se mua më shkruajnë shumë në WhatsApp, më kupton, po mënyra se si më shkrujti, pa e njohur tjetrin, ishte domethënë pa emër edhe pa foto. Po mënyra se si më shkrujti ai lloj tipi, ai njeriu, ishte jo, ishte shumë, se di, më bëri për vete, o vlla. Më bëri shumë për vete ai lloj tipi që më shkrujti ashtu. Më shkrujti diçka, unë se them, se të tregoj tani gjërat intime, po. Edhe, thash unë, po ky tipi, tha mua, o ki që tha, e di për që të kam shkrujtur, tha, haj, thash unë. Mu tha të kam shkrujtur, tha, do t'jap sa lek do shty, të kam shkrujtur vetëm për të ndejt me ty, tha. Më beso, tha, që nuk dua si gjë nga ty, tha, nuk dua as të bëj seks, tha, nuk dua as gjë. Thash unë, au, thash, prit një herë, thash, zemra, thash, mirë, thash, unë du 1000 euro, me që po më thuti kështu, i thash unë. E mirë, tha, takohemi. Unë atë ditë isha në Durrës, po vija për Tiranë atë kohë, me makinën time. Po bëm, po bëm sa muaj, këtu mua bet, mja 5-6 muaj po bëm. Behar duket ka qenë? A para Beharit, s'më kujtohet. U takova, që në momentin e parë që u takova me këtë njeriun, ore, ke parasysh ka meshkuj që të bëjnë të ndihesh aq mirë, ma kapte dorën kështu. Do me thënë, thash me vetën, nuk kisha më të lekt, thash me vetën. Tha, mos ki merak, tha, se lek do t'i jap, tha, edhe mi dha 1000 euro. Ja, nuk ju gënjej, dhe s'bëra si gjë me të, ja, për zote ma nuk ju gënjej. Tha, do t'i marrësh të lekët, tha? Po bie shi, do t'i marrësh të lekët, tha, dhe nuk do bëjmë asgjë gjë. Mirë, thash unë. Po ishte shumë i mirë ai djali. Ai ishte. O, nuk e di, më vlla, më gjiti direkt sa më shkrujti. Se unë i them, po, kush je, o, ishte të qivarat. Do me thënë, do me thënë, ai lloj robi më ka bërë mua që të ndihesh aq mirë në çdo moment. Sikur kisha vite, ke parasysh kur ke dikë vite që e njeh ose kur e sa e shef dikë, jo dashuri, nuk që dashuri, thjesht unë u ndjeva mirë. Edhe, ok, ku do shkojmë, ku do shkojmë te plaza? I thash, do më çoj ky te plaza mua? 400 euro dhoma. Au, thash, kur pas faturën, nuk 400 euro. Thash, vemi te plaza, thash, 150 euro bën dhoma. Kur më dha faturën 450 euro, oh, nana ime. Oh, nana ime, 450 euro, iku. U të vratë zotit, thash me se s'mi dhe mua ato lekët. Të kisha marrë të shtëpia ime. Nëse. Edhe 1000 euro pra. Më dha 1000 euro, vajta te plaza, unë e prishe se do shikoja luksos, kisha dëgju plaza, plaza, plaza. O zemra, i kishe topi me 500 që 1000 kaq. Mu s'më kishte gjë, nëse. Halal t'i ket. Edhe halal t'i ket. Kur vajta te plaza unë, shikon, asi gjë interesante. Me jacuzzi. Kisha dëgju shumë plaza, plaza, plaza. Vajtëm, edhe më sa më ndet, thash mu po më hajt buk, thash. Kishte çokollata ati ato kikirikat ato që ishin shumë mirë, tha qa dush, merë qa dush gojën blire, gojën mjalt boti. Nuk e di do me thënë, nuk e di. I thash më falë kështu je me të gjitha? Jo, jo, tha, kush më pëlqen. Thjesht atë ka marrë vetëm për të bërë gallat. Zez më i Kristian sot, thash unë do ta hash mirë, thash po prit. Shikoja lekët, thash mos mi merr prap. Se nuk e di do me thënë. Edhe do ve u zhvesha, unë kështu i thash, unë ma hajt buk, qa do të hash, tha, i mirë, qa duash, kur tha i mirë, qa duash, sushi dua, i thash, unë hyra u 105.000 lek sushi, crudo, pa crudo, me salmon, pa salmon, po them këshure, sushi, u lava, unë, ky rrinte, si behot. Thash, po ti, thash, do lahesh me mua, thash unë? Jo, tha, s'ka gjë lau, tha. Do vi lajmë çik më vonë. Ore, mënyra, nuk e di, ai lloj robi, o se di mo vlla, ai ishte aq njeri i mirë sa që kishte një jetë, mendoj që kishte një jetë shumë të lumtur. Kishte një makinë shumë të mirë me biznese. Dhe ishte njeri që kishte lek. Dhe mu nuk e di se ç'a më tërhoqi te ky lloj robi. Dhe më tha, rri, tha, s'ka gjë, tha, nëse do, tha, unë të lë këtu, tha, vetëm ti të ndihesh. Ore, më fliste, nuk e di, do me thënë. S'kishte ndodhur herë në jetën time. Edhe ty, unë vajta u lava atje, unë jo, më ti s'erdhi boti, unë isha ndezur, isha bërë. E dini vetë ju, ishte shumë i mirë ai çuni, ishte edhe shumë simpatik. Do, unë nga së s'bëra asgjë. Më tha mua, si do, tha që të të çoj në shpi. Kalum, ndejtëm ja 3-4 orë, më bënde masazh, rrinim. Thash me vete unë. Thash unë do vish do shtrihesh këtu me mua, i fika dritat unë, s'isha bërë gati, i fika dritat unë. Jo, tha, thash unë hiqe bluzë, hiqe, më duket ka qenë në prill, po po para beharit, ka qenë se maj mend që ka pas një xhup, që ka pas një xhup, jo xhup, një, është një lloj e hollë, si xhup, po shumë i hollë. Nuk po më vjen ndërmend tani ka e maj mend se sot me bluzë të bardhë ai. Edhe erdhi atje, i tha hiqe thash. Do ti ai s'bëri asgjë mua atë natë. Ndejta sa kollovart e mi merrshin telefon, unë doja të bëja si çupë e mirë, pa ai më kishte parë mua, unë doja të bëja si çupë e mirë, thash nuk e di kush po merri, thash. Kollovari, nuk e di thash kush po merr, thash. Edhe do ti unë i futa lekët e çorapet, kisha frikë me ty. E, zeza, thash do marri lekët, herë thoja do marri lekët, do më hedhi nga plaza, se isha unë ka 20 ca. Pastaj thoja, të fle këtu do bjerë një tërmet, që s'mendoja, po fshatare me, fshatare, aman. Më erdhi, më mori, më ka kthyer në shtëpi në ora se jam takuar mas dite me këto në ora 7-8, diçka e tillë, dhe më ktheu në ora 1 në shtëpi. Edhe kur më ka zbrit aty, thashë të takojmi prap, thash unë, unë, unë si e vobekt, thashë të takojmi prap? Jo, tha, kaq ishte kënaqësia ime për ty. Au, thash unë. Pse, thash unë, ça, bëra ndonjë gjë gabim? Kotu, në demekti. Tha, jo, jo, tha, po unë s'dua të takoj më, tha. Edhe unë thash, mirë, s'ka gjë, s'ka gjë, mirë. Edhe kur po kthehesha në shtëpi, thash, prap beqare do ngelem, unë kujt i kam bërë keq. Mora dhe sushit me vete. Thash, me, pastaj po më thash, mos u preku që mora unë sushit, është bëra si fshatare. Se ke parasysh kur bën si e babëzitur, si budallaqe. Ua, plaza, si e pangrënë. Të bësh si ça të them, nuk e di ça do të bëj. I thash qortoja veten. E kupton qortoja vet. Atë ti mendoj se do të merrte për grua. Po e qortova veten. Ua plaza. Fillova dhe me ato të miat, fillova dhe me ato të miat, hapa thesin, kam pas një lidhje dy, edhe këtë e hapsha thesin dhe këtë e thosha, ej, loj që e thirri mendjes. Edhe kështu muhabeti. Pastaj kaq ishte, por zemra ime nëse më shikon përsëri, po të pres përsëri shpirt, edhe edhe të betojmë që nuk do bëjmë si e babëzitur. Edhe këtë herë të premtoj që nuk do shkojmë më te plaza, të lëmë 400 euro, po do shkojmë te Radisoni 350 euro. Nuk e di, domethënë, ai ka qenë një mashkull kavalier. E, e kam menduar, e si më kujtua tani. E kam menduar. U lava, u bëra gati, jo me në një, ashtu. Thash, edhe për një moment, thash se s'jam e bukur, unë thash, nuk jam e bukur, unë thash. Jo, Kiçe, tha, ti je shumë e mirë, tha, je më e mirë se ç'të kam parë, je shumë e dashur, tha, po unë të kam marrë vetëm për qejf, ta thash, tha. Deshi, tha, deshi më shpëtoi goja, i thash, po ti e ha nga mrapa, po la. Nuk i thash. Nuk i thash, pa frikë, nuk i thash. Se edhe më shpëton goja me ty se kur s'bën gjë ça? Kur s'bën gjë ça? O zemra im njifte mua, im shkrujti vetë, po ka plera që më shkrujnë mua, po se ça, thash, nuk e di me atë lloj robi, nuk e di mo vlla se ça më ngjiti, mos që në moment që kur thash më çoi mesazh me zë, po ma dërgoi kishte si je, unë dua që të kalojmë disa çaste të bukura bashkë, por jo për të bërë gjë. Thjesht unë të dua të marr që të kem Për qejf. Au, thash. Mua mi fut këto ky thash. Sa lek do? Që 1000 euro, 1000 euro do t'jap, tha. Au, thash. I vinte era lek, o zemra. Ai e kishte topi me 500 që me një mishe, di si kishte të një mishen time? Mu futë për çorape një mish. Futë për çorape, fut. Kur erdhi sushi, erdhi se vdiqa thashë, bën tjetra si e babëzitur. Ha, me i drejt bukë me domate në shtëpi, që të dukesh fine, që të dukesh tamam kiçja si që je. Qortoj veten ndonjëherë. Po jo, dua sushi unë. Merr ça duash, thaj. A, thashu, sa thaj, merr ça duash, sushi unë. Fut djali, thash, në ça të vi për mbarë aty. 100 euro të ka dhënë, 1000 zemra, 1000, 5 vjeqe të tëra. E, vilese, nejse, se s'do të them. Si e la bythëm ato thonë, po do la avash avash. Sushi, e? Unë kam bërë jetë të çmendur nëna, po pavarësisht se nuk e postoj jetën. Nuk e postoj jetën time, ose gjyshe ime e fuste lekë për... Po, më, po, me, ka rast edhe bie çik lekë, thotë, ça t'i bëj unë? Polli faturën 100, se si e pash faturën, thash, zemra, sa bëri dhoma, ja tha ku e ke faturën. Kur pash 400 euro unë, me vete unë, jo, brita një euro, thash, o, bo, bo, thash unë, pastaj e frenova gojën, se me demek që mos të dukesha si harbute herën e parë. Lek mi ka dhënë makinë. E mbusha motra jote me sushi. Ai bënde kishe një bënde masazh. Bë më puthte këtu. E se i za thash ai që ka mund s'pi bi kur çaj kokën. Ja thash dhe këta. Ai që ka mund thash s'pi bi kur çaj kokën. Më thot ysht budallaqe mutit, fshatare mutit. Ça s'më thote ça s'më ofendoni thash. Nja, kështu. Një gur për të çarë kokën s'ma jep. S'ma jepte fshatari. Edhe hoteli e paguja unë. Mos filloj tani me ato të mia, ka horllaqkat e mia tani, se është turp. Se thonë një gjithë kjo gocë. E kështu është muhabeti. Kështu është muhabeti shpirt që ku ta gjej unë prapa të? Ku ta gjej unë prapa të? Ku ta gjej? U vesha unë, u pispillosa, se thash do iki. Thash unë te, ku do të vem dhe ku ke dëshirë? Edhe unë si ato fshataret e padala. Te plaza, thash unë. Vemi, thaj, kur tha i vemi, a, thash tani e kapa, tani e grefa, e grabrova, thash. Tani e grabrova. Pastaj thash, zemra thash, me këto lekë që më dhe mua i thash, s'do besoj se hotelin ta paguash ti, mos e vra mendjen, tha. Kështu hall, se thash, te plaza 1000 euro i mora, kështu i futa avash avash. Qa ke, the, po më haj që kem, ai thash, më hante kem, ai ke zhyp, thash, do më grise lekët, thash mua, do më grise lekët, thash mua. Nuk e them, o zemra nga ishte, lëre, nga Tirana. Me mua është lot, me është lot. Me mua është lot, o nëna, me mua është lot. Sa, që të bëj, s'kisha të bëj. S'kisha që... Sa vjeç ishte Mavriu, jo, se ishte një 35. Më po them ishte Kinga i thot Mavriu. O zemra, e di si më kishte mua ime. E di si kishte atë 1000, 1500, sa harxhoi me mua, 1700 euro. E si kishte ime 700 euro ime. Vetëm makina, lali, thash unë, e, ze, shikoja kështu, thash, bëj një story, bëj, thaj, ça të duash? Thash unë, bëja sikur, thash me Kristian, thash sikur s'ke parë ndonjëherë, thash unë, s'kam hip ndonjëherë në Range, thash unë, kotun, unë më lënë aty parkuar, më lëja ime, zhdrugu, zhdrug, zhdrugu, zhdrug. Ai ka qenë njeriu më i mirë që kam takuar në jetën time. Një s'më tha një plaç me gojë. Për Zotin. Për nëse ai njeri do më kthehet, unë do lija çdo gjë për atë. Ja. Se kishe e çantën ajo nëna, parfumi. Kur e afroja kështu, s'më bënte asnjë gjë, unë thash, po pse më Kristian, thash, pse frymon kot mër Zot, thash, pse mër Zot ku të kam bërë keq, thash, që po ma bën këtë gjë sonde, thash. Kur tha i merr sushi. Shkoj te biznesi. Nuk e njihja o nëna, rastësisht. E di atë këngë rastësisht u pa, gabimisht u nda. Po kur tha, do marrim në një shishe, thash jo, jo, thash në shishe s'dua, thash, jo, do bëja tapun, merrte lekët mua ai. Pastaj kardosesha më keq unë. Por e kam llafi që te plaza nuk ishte gjë. Kisha dëgjuar plaza, që s'vajta në kombinat, po. Kisha dëgjuar plaza, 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 plaza. Vajta atje unë. Asnjë gjë. As ballkon kishte. Lart ishte, u merrshin mend me nënë, ku isha mësuar ashtu, më nga fshati unë isha mësuar unë kat 30. Deri kat 6 kam qenë. Edhe mu merrshin mend, moj. Mu merrshin mend me nënë. Edhe kështu është muhabeti me ata. E ke parasysh kur je si ti pa bukë se edhe 1000 euro të duken kështu shumë. Po prap. S'e di. Ai ka qenë, ai ka qenë mashkulli më xhentil dhe më, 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 nuk e di. Herë thoja t'i kërkoj një iPhone, pastaj thoja, rri Kristiane, pusho, pusho, push, qortoja vete se filloj me ato të mia tu, më shket në erë goja. Po që atëherë, erdha i bra, më dola pas para pasqyrës, edhe i mora letrën dhe shkrua, Kristian, do bësh më këtë jo, do bësh më këtë jo, do bësh si fshatare jo, do bësh këtë jo. Kur dalësh me meshkuj do hash edhe të dukesh si fine, të dukesh kështu, Pse u ndave? S'u ndava me mlaj, me i për një natë isha unë për atë. Për një natë. A zemra, a ishte mashkull që vende me vipe. Nuk ishte mashkull që merresh me zhulaqe si puna ime, që lajt janë tre ditë. Ai merresh me... Me dafinat me këto, nëna nuk merresh ai me llumrat si puna ime. Që pi akoma ujë me bidon, se është turp tani të tregojmë këto. E? Merresh me mua i pabukë. Ah, pse frymon kot me Kristian, pse frymon kot. Pse frymon kot. Po ça gabimi kam bërë atë natë? Unë, lekët zemra, se më ikshin lekët mua. Po tha urdhno, tha, 5 vjeç, sa i pan makinë. Ja, bërë robi kështu. Rri moj Kristian, se një njeri, një mashkull që ka ndërmend t'i japi ato, t'i jep. Jo të bësh si e babëzitur, prandaj nuk të duan meshkujt të e beqare. Lekët, sikur të kanë në hyqëm. E di sa thoshte? Ishte të qiva rob dil përjashta. Po, ta thoshte. E kam mësuar tani. Ja them me stil o shpirt e kapi erë kështu. Që me? Ndoshta të ka provokuar. Po më ha bytha, më më ka provokuar i mora, e mora një mishë e futa te çorapet. Po pusho aty. Thash t'i kërkoj një lek më shumë. Po jo, thash se. A zemra, a ishte biznesmen. Vetëm nuk donte që të dilte në kamerë, s'donte se si ti e gruja. T'i kërkoj në shtëpi, po shpirt, po. Po flas me ty shpirt. Po flas me ty. Po të tregoj ty. Mm. Histori tjetër, s'kam një, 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 1 milion do theja. Unë kam shumë historira tani. E kështu me shpirt kështu. E mërzitur jam shumë, e mërzitur. Ah, infeksion tha? Qa ka? Që su të ere dreq. Infeksionet janë, në njerëz nga infeksioni kanë vdekur, e dini jo? Po na i që s'ka dhe leka ndodh? O zemra po s'punoj dhe i qive rob tani. Unë po them, A duke di se ça më gjiti me atë, po kështu më shkruajnë pa fund mua në ditë langaraqër, pa buksa. Pa buksa se di janë apo jo, po. Ama se filloj dhe unë me ato të mijat, filloj dhe unë me ato të mijat. Pastaj mos filloj historit me Inën tani. Ina ka një ves të keq. Ina shoqja ime ngushtë. Ka një ves të keq. O, e ka mendjen tek e ngrëna. E ka mendjen tek e ngrëna. Po më më vdiq, më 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 çmendi. më. Po kur thot, po mirë thot, ikim restorant, thot se s'do ha gjë unë. Kur shikon pjatën Ina, e ka kështu me si ves më. Nuk do ha, nuk do ha, edhe këtej glap. Kur ishim për drekë, për darkë, para ca ditësh, ja dhash zemra vetë drekën. Sa e pa pa me jo kiqe, a rraf shpirt. Kush paguan Nina po ti? Unë Nina. Mos u merr me sporti. Shpirla, Ina është shoqja ime që kam vite që e njoh. Uf. Kishe plotësoj galerinë, ku është galeria me shpirt këto? Ça e zemër?